Përshëndetje të gjithve, ora ka shënuar 7, ne jemi këtu në transmitimin tonë të drejtë për drejtë si çdo mëngjes në ekranin Ora News, natyrisht për të nisur ditën së bashku deri në orën 9. Jemi në mbyllje të javës, është e premte, si zakonisht do të përcjellim informacionet tona për fillim të Imoti, pas fyra e shtypit do të nisim bisedat me të ftuarit, por paruar edhe informacionet kryesore, duke referuar zhvillimeve më të fundit, sikundër është edhe zhvillimi i videos publikuar në emisionin pa ekspozuarit. Mirë, nisim bisedën në studio, kam zotin Fatmir Rasho, ekspert i sigurisë rrugore, mirë mëngjes. Mirë se erdhi. Është një çështje shumë e ndjeshme, ka zbritur deri në parlament, shkaktuar një tragjedi, por në tërësi do të flasim për sigurinë rrugore, çfarë ndodh me këto rrugë në Shqipëri, ku me sa duket, zoti Fatmir, me sa duket siguria është në nivelet më poshtë se sa minimale. Përmendet në fjalën parlament që u hap një diskutim për një tragjedi të ditëve fundit, por të paktën kemi 30 që kemi kërkuar si shoqëri civile që merrem me këtë, të ketë një diskutim në parlament një ditë, të paktën vetëm për sigurinë rrugore. Ka vetëm fjalë deri tani, programe të cilat nuk ndiqen as deri në mesin e tyre, jo më deri në fund. Për mendimin tim personal, e kam shprehur edhe në këto rrjetet sociale, siguria rrugore në Shqipëri sot për mendimin tim është në nivelet më të ulta. Flasim për siguri rrugore. Infrastrukturë. Pra, jo, siguri rrugore në përgjithësi do të thotë infrastrukturë, do të thotë edukim, do të thotë zbatim i ligjshmërisë dhe pse them sigurinë pjesën më të ulët? Sepse vetëm me pak punë që po bën Ministria e Rendit, duke gjobitur ndryshimet e kodit rrugor, për mendimin tim nuk sollën asnjë përmirësim në drejtim të sigurisë rrugore dhe të uljes e numrit aksidenteve. Nuk kam prurë. Përmirësimi i sinjalistikës vënde, e pa studiuar, dhe kryesoria është, e pa një planifikim. Unë nuk kam idenë se si bëhet një sinjalistikë rrugore, për shumë, u tha, nga Peqini deri në Rogozhinë dhe Mtutje. Që po bëhet? Vemi dhe e shikojmë, ka tabela të vendosura kotë, dhe po e them plot, me plot gojën, dhe ka munges të madhe tabelash dhe sinjalistike. Ky është problemi të ne. E ende nuk po kuptohet se duhet bërë me planifikim, ka studime për sigurinë rrugore, për vendosjen e sinjalistikës, dhe në fundit, ka po thuaj se 5 vjetë që është miratuar një udhëzim, duhet ketë një auditim të sigurisë rrugore. Sepse njerëzit që i bëjnë, ka një problem të madhë, janë empirik, nuk i bëjnë këtë sinjalistik në bazë të studimeve. Pra, përcaktohet kjo zonë, rrezikshmëria e saj, ku duhet ndërhyrë, si duhet ndërhyrë dhe pse duhet ndërhyrë. Kjo nuk është bërë deri sot me asnjë lloj planifikimi dhe me një kontroll të rreft e para. Të vim tek e dyta ku unë e kam thënë pak drejt për drejti, para 3 ditësh, nga Tirana, deri në Fier, siguria rrugore është zero. Pse? Do të ato përmënd, dhe do të ndaj pak tu. Dhe nga Levani, deri në Tepelen, çuditërisht është shumë herë më e mirë. Pse do të themi? Nga Tirana, deri në Durës, korsia e krau të djathë, të rrugës interurbane kryesore, është në gjendjen më të mjerushme të saj, e cila nuk garanton për mendimin tim profesional, dhe për mjetet që janë sot në qarkullim, as shpejtësi 50 km në orë, jo më 90 që është e lejushme. Pse, cilësia është jashtëzakonisht e dobët. Dhe tani vim të problemi dytë, sepse ne që i kemi makinat mira, duam të ecim në korsin e mirë sepse dëmtojmë dhe makinën. Por shnoth, duke ecur të gjithë në korsin e majtë, ka nga ata djemët që shpejtojnë pak dhe nuk kanë kohë, të vinë me drita nga mbrapa, të krijojnë një lloj presioni, një lloj trysnie për drejtuesit dhe drejtuesit e rinj të mjeteve. Ky është një problem më vete dhe janë shkak për aksident rrugor. Pra ky segment është shumë problematik. Tiranë, Durrës. Kalojmë atë pjesën e Shkozetit, që ka një lloj përmirësimi, me gjithatë dhe ajo pjesa e Unazës së Durrësit, e re, ka shumë ndërhyrje të këmbësorve nga të dy krahët e rrugës. Njerëzit ende nuk po mësohen që duhet kalojnë në vendet e tyre. Nuk duhet, domethënë, rruga ka ca parametra, e cila duhet përdorur nga të gjithë, por në vendet e caktuara. Nuk mund të kalosh në çdo segment të rrugës. Mjafton që ti të shikosh që s'ka makina. Po, zotri, ka makina të cilat ecin me një shpejtësi, e cilat me rjetën. Dhe ky është problemi më vete. Duke ikur më tutje, e gjithë rruga nga kjo e Plepat, deri në Rogozhin, e gjithë përfshi Unazën e Kavajës, që unë e kam pak pikë të dobët nga pikpamja profesionale,
të gjitha hyrjet daljet në këtë segment janë më shumë se të rrezikshme. Nuk kanë asnjë parametër të sigurisë rrugore. E di çdo të parametër. Pra dalja nga një rrugë jo kryesore në rrugën kryesore duhet të bëhet me një distancë paralel me rrugën që do të ecim për të krijuar mundësinë që të futesh sa më lehtë, sa më mirë dhe sa pa shfaqur asnjë lloj problemi. Kështu që në gjithë të shpjegim të detajuar dhe shumë teknik që bëhet, po dhe shumë të qartë, zoti Fatmirë, që do të bëj kujdes drejtuesi i automjetit shumë. Do të thënë drejtuesi i automjetit është i detyruar. Është burim aksidenti. Është i detyruar të ketë, do të thënë, kujdesin maksimal, por jo gjithmonë mund ta kesh këtë kujdes për arsye se ne themi 90 km në orë është një shpejtësi rreth 26 metra në sekondë. E konceptonit dot? Çdo të thotë një sekondë, çdo të thotë 26 metra? Pra, një sekondi duhet njeriu për ta menduar. Është ajo kohë e reagimit psikoteknik që themi ne, për të çuar këmbën ke frenat. Është një sekondë. Pra ne bëjmë 26, po themi 80 km në orë, bëjmë 22. Që hapësira për të gabuar është sërish prezente. Domethënë, konceptoni në një nga këto daljet, ku kanë bërë shumë aksidente në fakt, mos të harrojmë edhe një gjë, dëmtimi në shumë raste, edhe të mbrojtësve anësore të vendosura dhe të hapura për qëllime keqdarse, sepse mos i quajmë mirëdarse, për subjekte të ndryshme, të cilët duan të përfitojnë. Po këto xhepat janë shtuar shumë. Po nuk janë xhepa këto, këto janë hapësira vrasëse. Këto janë hapësira vrasëse. Shumë dakord. Dhe pikërisht në rrugën Golem Kavaj, të tilla janë me shumicë. Por mos harrojmë edhe një gjë tjetër. Ne kemi në krah të kësaj rruge interurbane kryesore dhe rrugën dytësore që lidh po prap Golemin me Malerobin. A e dini çfarë gjendje është ajo? Për mua është në gjendjen më të keqe të mundshme. Pa e shikon njëri atë rrugën. Atëre, do vim te kjo pjesë. Ju thot, okay, do besoj shumë e drejtë, po a e shikon njëri? Tani, ku qëndron problem? Sepse nuk duhet të përmend as institucione asgjë, por ata që e kanë për detyrë. Ky do monitorim të përditshëm. Unë do të përmend një grop të vogël në rrugë, e cila bëhet shumë e rrezikshme. Ai kanali i fibrave optike, i cili është hapur, nuk është rregulluar ende nga autoriteti rrugor, ose t'ia kërkoj firmës që e ka bërë ta kthejë rrugën në gjendjen e parshme. Janë detyrime të kodit rrugor, Gerti. Nuk janë sepse do Fatmiri ose do Gerti. Janë detyrime. Mirëmbajtja e rrugës ku do të ecin mjetet është detyrim. Dhe për këtë ti merr të ardhë nga buxheti shtetit lek për të kryer këtë punë. Por unë nuk e shikoj vetëm aty, unë e shikoj rreth parë një herë, ende nuk kemi në organet tona ekzekutive profesionist të mirë fill të sigurisë rrugës. Sepse në rrugët që ju po flisni, praktikisht janë dhe rrugë të realizuara vitet e fundit, që do thotë të paktën, nuk justifikohet fakti mungesës së sinjalistikës apo ja më hapni prap një plagë të keqe me rrugën e kombit, ku ka një problematik më shumë se të shtuar të ndërtimi të saj me defekte jashtëzakonisht të rënda teknike. Nuk i futen fare pjesës ndërtimit. Unë flas nga pikpamja se jam inxhinier mekanik, ekspert aksidentesh i sigurisë rrugore. Ka problematik të hapur dhe ndoshta mendohet nëpërmjet marrjes me koncesion, që unë e kam kritikuar në fakt, sepse duhet ta bëjmë gati një herë sipas parametrave, se nuk të pranon njëri që të bëjë investime ekstra. Jo ekstra, po kërkon investime të mëdha. Duhet i rregullojmë ne. Ose dhe kjo pjesa e fundit që më ka dukur pak interesante, do të paguajmë, okej, për rrugët, që ka një projekt për rreth 9 rrugë. Nuk jam kundra. Ka rrugë me pagesë kudo në Europë dhe kjo është normale dhe dim. Po ka një problem. Ne paguajmë jashtë atë rrugë të cilën ne ecim me kënaqësi dhe me sigurinë maksimale. Ne ecim me sigurinë maksimale. Para një jave jam kthyer nga jashtë shtetit. Dhe do të bëja një dallim cilësor dhe kjo le të jetë, ndoshta mos dëgjoj njëri. Pjesa e autostradës italiane, për shembull, autostrada austriake kishte një ndryshim cilësor në autostrada italiane në sinjalistikën e vendosur. Në Austri ishte zbehur dhe ndoshta ata kanë programet e tyre për t'i përmirësuar dhe do të prap një moment tjetër që del se po përmendet shumë ndriçimi i rrugëve. Unë jam kundra ndriçimit të rrugëve. Nuk kemi ne këll që të shpenzojmë për energji, për gjithë ato shtylla neoni. Jo, të bëjmë sinjalistikën e mirë, e dukshme nga drejtat e makinës dhe siguria rritet. Kërkohet një rregullim ligjor për këto që ju i quajtët me shumë të drejtë, zoti Fatmir, hapësira vrasëse. Duhen me urgjencë që të mbyllen? Është e shkruar.
Është shkruar. Është shkruar në ndryshimin, A mjafton një vdekje për këtë, a mjafton fatkeqësia shumë e rëndë, e tmerrshme. A mjafton një vdekje që të mbyllen me urgjencë. Nuk as kjo nuk u mjafton këtu. Po shiko, o Gerti, këtu nuk është problemi se do mbyllim të atij segmenti. Po jo më në total, në tërësi, domethënë. Ikën dy fëmijë, është e tmerrshme. Që për arsye pune neve jemi marrë me shumë lloj aksidentesh ku dhe rruga ka pasur ndihmesën negative, ndihmesën thonjza negative në këto aksidente. Të lutem. Bien mjete ose dalin jashtë kontrollit, jashtë rruge dhe humbasin jetën pikërisht sepse nuk janë të vendosura barierat. Bien more. Po, të kuptoj. S'ka barierë. Ne kemi me 10 raste aksidentesh, kemi humbje jete pikërisht për shkak të mungesës së mbrojtjeve anësore, për shkak të mungesës të vijave kufizuese të karexhatës. Nuk kemi vija kufizuese të karexhatës, që jo më nuk duken ditën, jo më natën. Më bie goja duke përmendur qafthana nga krahu, duke u ngjitur për qafthan, nuk ka asnjë vije ende prej 4 vjetësh Gerti. 4 vjet. E po e them, do vazhdoj ta them. 4 vjet. Qafthana është shumë e rrezikshme. Unë nuk e konceptoj dot ata që udhëtoj natën. S'më ka rënë rasti të udhëtoj natën. E shoh shumë të vështirë. Profesionalizëm sado që të kesh prapse prap rrugë as rrugë. Domethënë një përqindje shumë e vogël e rrugëve ju bind për sigurinë në Shqipëri. Edhe maksimum shumë të pakta. Unë jam shumë skeptik edhe në përqindje sepse për arsye pune thashë që janë vlor prap. Po të shikojmë Leva në Vlorë. Ka parametra shumë të mira, është dëmtuar. Do të vendor. Neve po presim që të vendosim me pagesë rrugët për t'ju marrë këto lekë që të fillojmë dhe t'i shpenzojmë për riparim. Nuk më duket normale. Unë mendoj se autoriteti kombëtar rrugor, me ndihmën e qeverisë, por dhe të shoqërive të sigurimeve, që deri më sot nuk është gjetur një gjuhë e përbashkët, besoj se janë të parët që janë të interesuar që të ulet numri aksidenteve. Shoqëritë e sigurimeve. Dhe mos haro që detarni folëm vetëm për rrugët interurbane. Nuk kemi folur fare për rrugët brenda qyteteve. Ku në Tiranë kemi pak ndryshime. Hajde të shkojmë në shumë qyteteve me kamerat tuaja. Ka qytete që i kanë shumë mirë, po ka qytete domethënë ku nuk mund të quhen më rrugë, ku mund të ecin mjetet, të ecin këmbësorët. Pastaj kjo problematika jonë është aq e madhe sa duhen orë dhe ditë të tëra për të sqaruar. Ti e di që vendosja e sinjalistikës rrugore në Tiranë po bëhet me shumë gabime? Ka një tendencë për t'i bërë, po bëhet me shumë gabime. Un mund ta shoh tek këtu aksident, po për ta kuptuar, se kuptoj se po ja, pra duhet të kuptosh kaq që janë vendosur vend kalimet e këmbësorëve në kryqëzime në të katër anët e tyre. Nuk është normale. E para pengojnë lëvizjen e mjeteve dhe e dyta rrezikojnë këmbësorët. Autoriteti rrugor apo bashkia i vendos? Jo, kjo është pjesë e bashkisë. E bashkisë. Pra pjesë e bashkisë që ka plus që këtu ka dalë edhe një problem tjetër, sepse me bashkitë më dha me ndryshimin e këtyre njësive vendore, ende nuk po dihet me ligj se ku fillon kufiri i bashkisë dhe ku mbaron, dhe sa më shumë ku fillon rruga urbane dhe rruga ndërurbane, që ne kemi përcaktuar shpejtësitë rigoroze. Brenda qendrave të banuara 40 km në orë, jashtë qendrave të banuara 80 km në orë, dhe në rrugët ndërurbane kryesore 90, në autostrada, kur të bëhen tamam me parametra, 110. Pra janë përcaktuara, po rrugët edhe nuk i kanë emërtimet e tyre. Të thash, vendoset sinjalistika pa u konsultuar. Kjo pa u studiuar, ndoshta raste se çfarë është e nevojshme në një. Unë mendoj se nuk ka ende një studim të mirëfillt për fluksin e trafikut në zona të ndryshme, në përqytete, sidomos Tirana një ka dhe lëvizjen më të madhe. Nuk ka. Edhe vendosja e semaforëve në shumë raste bëhet pengesë. Ato sekondat, sepse ka kryqëzime në të cilat nuk ka asnjë mjet në njërin drejtim. Dhe të këto të krahu tjetër kur bëhet shumë ngarkesë, duhet të presin 30-40. Ende, sepse nuk janë bërë studimet. Se po të bëhen studimet, sot me metodat e reja, një të vendosur një program kompjuterik dhe ta jep ai përgjigjen. Nuk ke nevojë të lodhesh. Ti do bësh vetëm studimin. Sa njerëz kalojnë këtu, dimër, verë, vjesht, pranverë, orë dite, orë mbas dite, fillim pune, përfundim pune, sepse në botë këto vazhdojnë të bëhen ka institute të specializuara. Unë thashë që ne mungojnë specialistët e mirëfillt në këto organet të cilat duhet të meren me këtë punë për ditë. Sepse për shumë puna ime e për ditë që është aksident rrugor si ekspert. Dhe sigurinë rrugore do në meremi dhe pak për pasion, sepse
të ndihmojmë sa do pak në përmirësimin e sigurisë rrugore, po gjeri tani ne nuk po shikojmë një ndryshim i cili të jetë i... Zoti Fatmir, pas kësaj që ndodhi, pas replikës madhe, vazhdon historia, është futur prokuroria, janë bërë disa ndalime, po hetohet, po kjo është pjesë e organit hetimor dhe pjesës akuzës dhe pjesës gjyqësore. Si ekspert, çfarë do të ndërmeni veprimin më të parë urgjent me njërshëm? Atëre, po të flasim konkretisht për atë segment, e para, në të gjithë gjatësinë e asaj rruge, duhet të mbyllen absolutisht të gjitha ato ndërprerjet. Pse? Aty ekziston një rrugë dytësore, e cila do t'i shërbente të gjithë bizneseve. Absolutisht duhet të mbyllet. Dhe kjo mbyllje nuk duhet të jetë vetëm për atë segment. Ka shumë segmente të tjera që duhet mbyllen. Ju e dini si kalojnë njerëzit. Kalojnë mbi këto trafik ndarëse. Njerëzit nuk e dinë si kalojnë. Edhe këtë e dinë. Po, sepse ne edukimin e kemi lënë në pjesën e fundit. Ne po vazhdojmë të godasim drejtuesit e mjeteve nëpërmjet ligjeve të forcuara, nëpërmjet gjobave, por prap ende nuk po merret njerëj me këmbësorët. Le ta fillojmë nga Tirana. Këmbësorët të cilët ecin në mënyrë të shkujdesur. Po pse vetëm aty në ataks rrugor, zoti Fatmir, duhet mbyllur? Pse nuk duhet mbyllur në çdo vend? Jo, shiko. Jo, pse vetëm aty, ja, po shoqëron regjia me pamje, sepse kam përshtypjen pa dashur spekuluar në mënyrë kategorike, ka më gjë të tmerrshme se sa ka një fatkeqësi të tillë dhe të mos merret me një veprim. Pak më para ju përmenda dhe autostradën Levan Vlorë. Po. Dhe atje në shumë vende janë prishur, këto janë hapur. Shiko, ligji është forcuar. Pra, ka dhe dënim penal për prishje të sinjalistikës rrugore. Por, deri më sot, nuk kam dëgjuar në një rast. Ç'do duhet bëjmë? A duhet punojmë të gjithë për këtë? Ata njerëz aty kanë miqet e afërm, ku jetojnë në zonat banora, ajo duket kush e ka bërë këtë, përse i shërben ajo hapje. Ju nuk e dini, po, ka disa njerëz që kanë tokat e tyre, dhe për arsye, dhe nuk është menduar, dhe ky është problem vetë, është i detyruar shkoj tek toka e tij dhe ai bën një ndërhyrje, vjen me mjet në sens të kundërt komplet, Gerti, vetëm për të futur ke prona e vet. Unë nuk e shikoj zgjidhje që të rrezikosh. Ku lejohen këto hapësira të vrasëse që ju i etiketoni? Po shiko, në çfarë vendesh, në çfarë pikash lejohen? Shiko, nëse lejohen diku. Në këtë lloj rrugësh nuk lejohen fare. Absolutisht duhet jetë e mbyllur. Duhet jetë e mbyllur. Dhe nuk quhet autostradë vetëm për një fakt, sepse nuk ka një korsi emergjence dhe nuk ka gjerësinë e mjaftueshme të korsive. Por ama duhet të jetë mbyllur plotësisht për kalimin e të gjithë, domethënë, në këtë lloj rrugësh është ndaluar qëndrimi i të gjitha lloj përdorusve të rrugës me përjashtim të automjeteve. Bicikleta është ndaluar, ciklomotori është ndaluar, këmbësori, kafshët e tjera janë të ndaluar qëndrimi i tyre, jo më qarkullimi. Më kuptoni? Prandaj duhet të mbyllen urgjentisht. Sepse shfrytëzimi bëhet njësoj si një autostradë, pavarësisht parametrave apo jo, të paktën. Okej, sidoqoftë kemi atë ndryshimin e shpejtësisë në rregull. Por ama, unë po të them, ne kemi në rrugën e Komit, mor janë prishur në mes të trafik ndarës, janë bërë që u bën një aksion shumë i madh, që u rimbyllën prap. Prap kanë filluar të prishin. Ky është problem tani edhe njerëzor. Kemi edhe ne problemin ton vet. Sepse tash i rregullohet, bëhet argjohen lek. Për këtë, dhe prap të prishet, duhet të meren masa shumë të repta. Dëmtimi sinjalistikës është me të vërë, shkako kryesor për aksidente rrugore. Përveç pasaj për gjeshmërisë drejtuesve tjera, përdorim alkolje... Kjo është histori tjetër. Mirë, zoti Fatmir, të falenderoj për bisedën. Falenderoj. Edhe për ritmin, do kemi mundësi tjera... Situata pikërisht për sigurisë rrugore, zoti Fatmir, e përcolli është me të vërtet dramatike, katastrofike, duhet vënë dorë edhe në etiketimin shumë të sakt për këto xhepat që vetë eksperti sigurisë i etiketoj si hapësira vrasëse. Për fatin e keq, kështu ndodhi dhe urojnë që institucionet dhe autoritetet përkatëse reagojnë në mënyrë të menjëhershme, sepse fluksi i udhëtimeve në këtë prakë sezoni do të jetë shumë i lartë. Një sezoni veror, fluksi udhëtimeve do të shtohet dhe jetët e njerëzve janë në rrezik për pos faktit vetë komportimit të drejtuesve të automjeteve në timon. Mirë, shkojmë në hapësirat e tjera dhe vijojmë pas hapësirës kulinare me lidhjen direkte me Vlorën, me çështjen e Albanian Open Aeronautika Shqiptare. Por, fillimisht, shkojmë në hapësirat e tjera.
pak muzik pas hapsirës kulinari dhe shef krenari, dhe minjerë do të shkojmë në atmosferën e asaj të shka pëndol gjatë këtyre ditve në qytetin e mrekullueshëm të Vlorës, me Albania Open 2016 është luna, si çdo ditë atje nga dishmëritë plot për të na përcjell në kore ale se çfarë ndodh. Si është situata sot me motin Luna dhe a do të ketë fluturime? Mirëmëngjesi. Të përshëndes Sela nga Vlora e rezatuar sot me diell dhe me një mot të bukur për pa tjetër, ku ka startuar pikërisht edhe dita e tretë e aktivitetit, por në fakt dita e dytë e garës, sepse dje si që lançuam dhe në emisionin tonë, u pezulluan garat dhe pilotët sportistët u morën me turizmin, për të ndoshta për të parë më mirë dhe për të njohur më bukur qytetin e Vlorës. Në fakt, sot ka startuar dita e dytë e garave, ka përfunduar faza e parë, jemi në fazën e dytë në momentet që ne flasim, pra në raundin e dytë, dhe pas përfundimit të fazës së parë, mund të themi që kemi një renditje të mirë si nga si të ekipit kosovar, ashtu edhe aty shqiptar. Në fakt, në renditjen me ekipet, Kosova gjatë fazës së parë është renditur e dyta dhe ne na vjen mirë që kemi këtë fakt kaq të mirë dhe na vjen mirë që kemi këto shifra dhe rezultate nga vëllezërit tanë nga Kosova. Për të folur më tepër kam kënaqësinë që ndaj këtë transmetim me dy miq nga Kosova, është presidenti i Federatës Aeronautikës, zoti Gurguri, Fadil Gurguri. Mirëmëngjes, faleminderit që prandaj ftesën për këtë lidhje direkte. Shumë faleminderit. Edhe një nga pilotët që sapo ka zbritur nga fluturimi i tij, Gzim Statovci. Po, Gzimi, faleminderit fatajse. Faleminderit juve. Në fakt do ta fillojmë me zotin Fadil, që është edhe presidenti i Federatës Aeronautikës për përfaqësimin e Kosovës, ekipit kosovar në këto gara. Po, është i pritur ky rezultat sepse ne kemi zgjedhur më të mirë të Kosovës të vinë këto katër shija e parë që është në Kosovë, në kryer me Hizdrin, Gzimin, Borimin dhe Petritin, që janë më të mirët në disiplinën e cakut. Në Kosovë dhe ne kemi zgjedhur atë katërshën e parë për përfaqësim faj, kurse të tjerët janë për kampionat kombëtar. Përse është zhvilluar dhe njohur është ky sport dhe aeronautika në Kosovë? Po aeronautika teta ka pasardhës si jo vetëm në parashut, po ka edhe në lami tjera, sepse aeronautika ka edhe seksione tjera, mirë po viteve të fundit është i zhvilluar mjaft shumë edhe ky paraglajdizmi që filluam pas luftës. Ne falenderojmë këtë në shfrytëzim të televizionin ju, ju falenderojmë se për herë të parë pas pranimit të Kosovës të faj, vitin e kaluar që ishim me presidentin Renisin, na ndihmoi shumë rreth pranimit të Kosovës dhe në shtator finalizuam pranimin në arenën ndërkombëtare, që është një merit e madhe Federatës Aeronautike, gjithashtu edhe një falendrim i madh i Federatës Shqiptare të Aeronautikës. Edhe si vjet, Hizdri Gubetini, të paktën për fazën e parë, gjërat mund të ndryshojnë, por mbetet sërish piloti më i mirë, për disa vite është tashmë. Po shte për thuhet ende fjalë më të mira për Hizdrin, sepse kemi lider të paraglajdizmit, si në Kosovë, si në Shqipëri është. A mund të jetë Kosova pretendente për të qenë pjesë e kampionatit botëror tashmë që do të mbahet vitin tjetër në Shqipëri? Po shpresojmë se po, sepse që nga këtë vit ka filluar dhe Ministria e Sportit në Kosovë shumë të na ndihmoi dhe ka ngel topi si që na të ushtrojmë ne, sepse ne ka plotësuar të gjitha ato kriteret që ne kemi kërkuar për ministrisë dhe për organeve tjera që Federata Aeronautike të paktën në Albani për 2017 të korë sukses. Po mendojmë që do dalim ose të partë ose të dytë. Jurëm shumë suksese. Po shpresoj. Me rezultatet që keni arritur, pse jo, duke, sepse Kosova është rënditur edhe më lartë se sa Shqipëria në këtë fazë të parë, të raundit parë. Ndërka që këthejmë nga Gzimi, sa po ka përfunduar fluturimin e ti, së është kjo eksperiencë e dytë? So ditë e shumë mirë, është një kohë shumë mirë, një mosi që thata ju më herët, është një tamë, jep kushtë tamë për fluturim, për cak, është mrekulli fluturosh sot. Fakt, je një pilot me eksperiencë, nuk është viti parë që merr pjesë, cilat janë ndoshta emocionet e radhës këtë vit? Po këtë vit emocionet janë më të mëdha sepse ka shumë pilot nga gjithë Evropa, mos themi edhe është numri 1 i botës këtu, dhe është konkurrencë shumë e madhe, emocionet janë më të mëdha. Po shpresojmë që të kemi rezultate të mira, që u bëjmë konkurrent edhe atyre, tregojmë që edhe ne dimë tutorojmë. Patjetër. Ndërkaq që është edhe kampionati shqiptar, kampionati kombëtar, kështu që përcakton dhe fituesin që do të jetë në kampionatin botëror. Ju arrit kjo përgjegjësin, ndoshta për të qenë më të përgatitur për një fazë dhe një hap shumë të madh siç është kampionati botëror? Po besoj se po. Besoj se po, bëj punë për kampionatin kombëtar jam tërhequr për disa kohë, kështu që tani jam aktivizuar prapë për shkak të punës, për edhe tani jemi shumë mirë. Besoj që do vitin e ardhshëm do jemi konkurrent me të gjithë shtetet e tjera. Çfarë shikon nga viti në vit, duke qenë se
merr pjesë tashmë për disa të herë, çfarë ndryshimi ka? Këtë vit është organizimi më mirë, ka pilot më shumë, ka njerëz më shumë, dhe më duket se është më mirë. Me që është në prag të vitit kampionatit botëror, po shpresojmë se viti botërori do të jetë akoma më i madh. Si shkoi fluturimi sot, në çfarë rezultati? Sot ishte 0-9-9. Mirë ishte, nuk ishte keq, por kishte. Kishte mundësi edhe më mirë, mirë, po për një moment më uli dhe ngela afër 1 metër kështu, po mirë është prapë, s'është keq. Ndërkaq si do të vazhdoj dita, cilat do të jenë ndoshta? Po shpresojmë se koha të jetë kështu. Dhe shpresojmë që do bëjmë fluturime gjatë gjithë ditës, me shpresë se nuk do ndryshoj koha. Në fakt do ndryshoj për mirë prapë dhe do e bëjmë fluturime gjatë gjithë ditës. Besoj do të kemi rezultate edhe më të mira. Sot do ran 2 ditë vetëm sa gati të gjym përfundim dhe do fillojmë për rundin e tretë pastaj. Dhe shpresoj që do kryejmë edhe 2 runde sot. Dhe ka që kem asistuar disa herë në fluturimet që ka bërë stafi Ora Newsit për me parashut. Falenderoj normal Ora Newsin që ishte gjithmonë prezant në kampionat në përcjellje me neve. Faleminderit shumë për kohën që vin. Edhe të mundohemi ndoshta sot kemi një hedhje me parashut. Po shpresoj po të jetë koha kështu i mirë, shpresojmë që do na jepet mundësia ta bëjmë dhe padili me tandem, pse jo mes ta bëjmë live. Nga ajra atje, pse jo? Patjetër duhet ta bëjmë. Do kaq zoti Fadeli ju jeni në asistencë plot dhe në ndihmës plot të gjithë ekipit tuaj nga Kosova, besoj? Po, unë kam marrë pak me vendis djev erdha sepse kisha da ça për federatën disa detyra të kryer, për shkak se seksionet tjera janë aktivizuar me të madhën Kosovë. Kisha një obligim shumë të madhe dhe nuk mund atë vit në ditën e parë. Mirë po, nga atje për cilë e rezultatet regullisht në përmes televizionit juaj, sepse televizionit juaj një qëtë edhe në celularë dhe në gjitha. Kështu që nuk isha problem, ishte si kur tisha këtu. Po shpresoj që e vitin kaluar të them, fluturoj presidenti i juaj i Ora Newsit me mua, po shpresoj që edhe vetë edhe i bëj ftesë që të vi. Pa tjetë që të jetë prezident edhe në mbrëmje finale. Po, unë i them të vitë, fluturoj për sëri, si kurse vitin e ka duar. Do të asistonit juve. Po. Do të ishtë një kënaj si vërtet. Në fakt, her pasere janë organizuar fluturimet të tila. Po. Janë për cilë edhe në radio televizionin Ora News. Po, si sponsor general tashmë prej 10 vitesh që mundëson gjithë realizimin e këti eventi. Ne këtë vim që nga viti 2004, 2005, regullisht në duke ka qenë Ora News, mos të them. Prej 11 vitesh. Regullisht kemi orë, regullisht me Ora Newsin. Jemi mishru me ta, jemi mësu me ta. Dhe ne na vjen mirë që ti kemi mishftuar në emisionet që ne dhe në këto lidhje të drejtë për drejta që sillim për gjithë teleshikuesit. A mund të jemi pretendent Kosova për mbrëmjen e çmimeve gala të shtunën? Po shpresoj që të paktën në treshën do të jemi. Po shpresoj tash. Gjithsesi do të shohim. Unë i përpërcjell me ankth të madh këtë atërimet pas parë ke burimin edhe i zdrinë që edhe gëzimin që në moment të fundit ngelën pak, mund të shindë edhe pak, të futeshin po moment të fundit, sepse era ndryshojnë në ato momente edhe dytë njëjtin rezultate, patën ta shpritim i zdrinë edhe Petritin si do të kalim. Ok, Luna. Kalim me sukses edhe të shkojmë bare gjithë dita e sotme, e garave dhe kësi aktiviteti ka shtërëndësishëm për sportin aeronautikës, e si dhe mos për pasqyrimin e një realiteti ka shtë bukur në Shqipëri në sytë e gjithë botës. Dhe sigurisht do t'jemi edhe orë pasore në ekran e Ora News duke transmetuar atë që ka do të ndodhë me gara gjithë ditës së sotme, duke qënë se është dita e dytë e garave dhe moti është përmirësuar, dhe do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi sërish për bisedën e fundit në studio. Mirë, kthehemi në studio dhe natyrisht do të flasim pak për pjesën artistike. Mi fundjavë dhe do të ndalemi tek baleti, kemi Ledia Sulu në studio. Mirëmëngjes. Është në pozicion në prima balerina në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit, një pozicion prej shumë vitesh. Fatmirësisht, është bërë janë bërë 2 vjet tashmë. Pasi kam qënë, si që fillohet në basë shkollës baletit, shkohet në teatr, aty balet, në basë baleti, aktivizim, basë aktivizimi, dhe kontrata dhe... Konkurence e fort? Sigurisht, si në zdo fur, si do mos në artë, konkurence është e madhe. A ishë më depër që intensiteti jytë të paktu me performansët që ke bërë ka ishë një malë, jo vetëm gjatë ture 2 viteve, por edhe në fazën këndosha nuk e ishë në prima balerina. Po, jam shumë lumtur, sepse përveç që ati baletit klasik, apo që ne studiojmë në shkollë, tani po përvecoj dhe baletit kontemporan, apo dhe i më modern, dhe është një vlerë e shtuar për cilin do balerin të teatrit.
Mos, ndoshta shkruaj përshtypja që të paktën e shafruar më shumë publiku me baletin, me operan këto vitet e fundit. Dhe kjo është një gjë shumë e vërtetë, është një gjë shumë e mirë, sepse mbaj mend tek baleti arthyesi njerëzit nuk kishin vende të uleshin dhe janë ulur tek shkallët dhe kjo për ne është një gjë shumë e mirë. Të paktën për baletin sepse opera dihet se ka pasur edhe një publik dhe më të gjerë se ne. Kështu që le të themi publiku është edukuar, mendoj edhe fal nesh punës tonë sepse Dante teatr punohet shumë, por dhe baleti ka dhënë dhe opera ka dhënë shfaqje për brezat e rinj. Kemi vënë balete me tematika të caktuara që brezat më të vegjël të edukohen nëpërmjet baletit, me tematika më të thjeshta për të kuptuar më argëtuese, balet me nota humori, që dhe të rinjt apo dhe nxënësit e shkollave të mesme të afrohen dhe të kuptojnë gradualisht se çfarë është baleti. Dhe ka patur një lloj larmishmërie, le të themi në shfaqjet që ju keni dhënë. Tashmë vitet e fundit kanë shënuar dhe ardhjën e profesionistëve tuaj, të cilët her pasere kanë sjellë një frymë të re. Vazhdon ende të jetë prezente, le të themi, kjo tendencë për të sjellë kulturën e kufive për te kufive për realitetin shqiptar. Le të themi që teatri ka dyert të hapura për gjithë, si për ne artistët e rinj, që tashmë po konfirmohemi gradualisht, që na ka bërë të mundur dhe ne të shpërfaqim talentin ton, por dhe me artistët që nuk harrohen dhe që na kanë ngritur emrin lart kudo që ato janë. Së fundmi ishte dhe Inva Mula, soprane e njohur, ka qenë dhe Hector Budla, një balerin i cili ka vite që është në Itali, po u rikthye për veprën e tij Don Kishot. Kështu që teatri është i hapur apo siç ka qenë në Peçi e tjerë. Dhe eksperienca të ndryshme pra kanë ardhur. Shumë të mira. Cila është shfaqja juaj më e bukur? Ose më ku diun shfaqja e cila ka do të mbesë gjatë, domethënë, jo në aspektin e ngarkesës, por në aspektin e feedbackut marrë nga publiku, po dhe performancës të ndë kuptohet. Sigurisht, siç e thash arthyesi ishte një feedback shumë i mirë me publikun. Po do të veçoja dhe baletin Kopelja, sepse me të jemi përfaqësuar dhe në Itali, në disa teatrot italisë, jo në vetëm njërin. Dhe me të kam fituar dhe çmimin kult balerin e vitit, kështu që mbetet një ndër baletet më të preferuara të mia, edhe publiku e deshte shumë. Në fakt, keni pasur goxha rrugtime këto kohë, që do thotë tashmë nuk po mbetet i kufizuar arti apo suksesi juaj vetëm në Shqipëri, por shfaqje që po jepen edhe në vende fshinje të ndryshme që e lërsojnë. Do të veçoja në fakt Serbinë, sepse mbas 60 vitesh ndodhi dhe ky event i madh që një trup baleti të shkonte në Serbi, dhe pse Serbia ka teatrin e vet, ka balerinën e tij shumë të mirë. Kështu që ishte një bashkëpunim ku arti le të themi na bashkoi. Pritja ishte shumë e ngrohtë, shumë normale, sepse midis artistësh sigurisht nuk ka asnjë lloj tendence tjetër. Kështu që ishim shumë të kënaqur, shumë të lumtur që performonim në atë teatr, kështu që mendoj se edhe trupa e baletit të Serbisë apo këngëtar apo sopran apo dirigjent do të vinë sërish dhe te ne dhe kështu u krijua kjo rryma e bashkëpunimit. Dhe shumë e rëndësishme, një lloj bashkëpunimi apo le të themi binjakëzimi i faktesh që ka një shkollë talent, domethënë ju vetë personalisht kujt kë simpatizoni më shumë, paktën në shkollën e baletit, shkollën evropiane le të themi. Sigurisht që italianët që baza jo, mund të themi edhe francezët, mund të themi edhe amerikanët, sepse tashmë baleti është bërë aq perfekt në gjithë botën, sepse të gjithë balerinët janë bërë si ato, si kukullas që ti shtypësh butonin dhe ato bëjnë çdo gjë teknike dhe është bërë baleti shumë modern dhe shumë i bukur, shumë teknik të lartë. Unë do të veçoja sepse ne jemi rritur nga ajo shkolla ruse dhe baza është shumë e fortë, kështu që jam akoma pak me të vjetra, në teknika më pëlqen, kështu që shkolla ruse. Ama provoni edhe këto teknika të reja, sigurisht. Jemi në sfidë gjatë gjithkohës. Jemi në sfidë me veten, në sfidë dhe me kohën, sepse ne jemi një teatër, nuk është se jemi disa siç mund të ketë në vende ndryshme, dhe kështu që ne kemi një publik që duhet ta kënaqim me disa lloje formash, jo vetëm me baletin klasik, po pse jo t'i ofrojmë dhe balete të ndryshme. Dhe në fund muaji do jetë një premier shumë e madhe absolute, që nuk ka qenë asnjëherë, dhe do të jetë në formën e dance teatrit, kështu që ka kërcim shumë të fortë dhe një muzikë super të bukur, dhe ndihemi shumë të lumtur ne që po performojmë, edhe pse lodhja sigurisht do të shfaqet pak ndryshe. Po që do shfaqemi shumë ndryshe. Dhe në çfarë aspekti edhe për publikun në le të themi në zhanrin e dance teatrit. Sepse dance do kërcehet pa fund, sepse është një orë shfaqe, po dhe do të flitet. Apo dhe do të ketë pjesë vetëm me mimika, kështu që ne nuk e kishim provuar deri tani më. Kemi parë nga të tjerë, po, kemi parë nga të tjerë që kanë ardhur, kanë performuar, por ne vetë, paktën unë personalisht nuk e kisha provuar ndonjëherë mirëfill të dance teatrin, kështu që kjo është një surprizë shumë e bukur në fund muaj. Gjithmonë edhe kjo natyrisht ne zbulove pak Lidia në shijen e së vjetrës ruse, po që mbizotron në një farë mënyrë. Konsumoni kohë televizive duke parë balet?
Sigurisht YouTube-i është aty, në internet më tepër, po shohim sepse siç ta shohim trendet më të fundit apo shohim datë perfeksionin e Balshoi Teatrit. Apo dhe të Laskalës. Ishin ke filoruse. Po. Në një mënyrë ose tjetër. Në mënyrë apo tjetër, po. Sepse ato janë ndoshta mund të jenë standardi apo formati formati që ju adaptohet më shumë. The pak më parë që punohet shumë në teatrin kombëtar të operas. Kjo fjala perceptohet shumë, perceptohet në shumë mënyra. Punohet shumë për të vënë shumë shfaqje apo punohet shumë për të nxjerrë një shfaqje të mirë? Janë të dyja. Punohet shumë sepse kur të shkosh në teatr çdo të ditë ke shfaqje. Apo sepse dhe ansambli popullor shkon jashtë, bën shfaqje, apo se orkestra nuk ri një moment pushim nëse ka dhe me baletin, nesër pas nesër ka shfaqje të sajnë personale. Punohet shumë, jo këshu shumë për lumë le temi, po punohet dhe me cilësi. Sepse çdo vepër që ka ardhur ka pas në krye të saj një koreograf shumë të zotin, siç është Carmina Burano që ka Juri Vamës një jetë në gjithë botën, apo siç siç kanë qenë baletet e tjera me koreograf shumë të denjë apo si baletet e Prelocës që njihet dhe ai në gjithë botën, kështu që në kokë, në krye ka gjithmonë një person shumë të mirë artistik dhe me cilësi çdo vepër. Është shumë e rëndësishme pozicioni i koreografit, koreografit apo regjisorit në operë të performanca juaj. Sigurisht, sepse koreografi është ai që ty të kërkon dhe detajin më të vogël që ti ndoshta nuk e vëre, edhe pse ne jemi para pasyrë çdo ditë që korrigjojmë veten, ndonjëherë një sy jashtëm shej gjërat më të detajuar, më konkrete. Kështu që profesionalizmi i madh ka të bëjë shumë që kjo punë e madhe me volum të shkojë mirë dhe me cilësi. Dhe ka qenë ngjeshur edhe ky sezon apo jo? Ti e the shfaqje njëra pas tjetrës, sepse ndonjëherë jemi mësuar ose të faktën vitin më parë realizoi një shfaqje e cila jepej për një kohë të gjatë. Dhe ndoshta i linte ko balerinit që të merrte veten, po themi, për të nisur një eksperiencë të re. Ndërkohë janë shumë të shkurtër afatet nga njëra shfaqje në tjetër. Po, në fillim e kemi pasur pak të vështirë, themi drejtën, me këtë kohën, sepse të krijohet një lloj stresi. Duhet të futesh nga një personazh në tjetrin apo nga një stil kërcimi në tjetrin dhe muskujt nuk reagonin shumë mirë. Ndërsa tani futesh në atë rrugë, në atë rrym dhe sikur mësohesh. Dhe them edhe diçka tjetër që kur shkoam në Serbi, të gjithë njerëzit mbetën paksa të çuditur sepse na pyetën ju vërtet jeni të gjithë shqiptar, sepse zakonisht në trupat e tjera ka dhe të huaj, le të them, nëse shkon në Paris ke dhe një italian, ke dhe një kinez apo. Kurse ne jemi trupa vetme që jemi të gjithë shqiptar dhe kjo është një gjë për të vlerësuar, pse jo tek ne që jemi të gjithë shqiptar dhe vim nga kjo shkollë që kemi dalë. Është e rëndësishme paktën edhe ai shartim që përmendët për çështje përvoje, kam përshtypjen. Sigurisht, po ne çështjen e përvojës e marrim nga koreografët, që janë të ndryshëm dhe vinë nga njëri nga Izraeli, tjetri nga Hungaria, e tjerë, kështu që kulturat sigurisht vinë përplasen tek ne. Dhe ne shkojmë dhe tek kulturat e tjera. Kjo është bashkëpunimi më e bukur që mund të ndodhë. Më i bukur, po ju e përmendët disa herë, të ka lënë një mbresë veçantë Serbia apo edhe turnet të tjerëm? Jo, të gjithë turnet, madje edhe në Itali, vetëm ajo pamja teksa futeshe me këmën e djatë në skenë, ajo pamja atyre lozhave, atyre dritave, ai komunikimi i që bëni njerëzit me artistët ishte shumë e bukur, sepse aty edhe çmim biletës kushtonte shumë dhe ne ndiheshim të vlerësuar vërtet. Privilegjuar, vlerësuar dhe ato teatro janë shumë vjeçare, kështu që ishte një përvojë shumë e bukur në gjithë teatrot ku kemi shkuar. Megjithatë, besoj keni plane që këto rrugëtime të vazhdojnë edhe më tej, nuk është janë dalur këtu me Serbinë e Italinë. Është thënë dhe diçka që ne do marrim dhe një çmim si vlerësim për trupën e baletit specifikisht, sepse këto dy vite e qenë puna shumë e mirë dhe shumë e denjë dhe së fundmi morëm dhe një çmim. Uroj që s'do jetë i fundit, besoj. Jo, s'do jetë i fundit në një kohë që këto, le të themi, klasiket botërore i keni vënë shumicën e tyre në skenë? Po, kemi vënë baletin La Silfide, kemi vënë Kopelen, kemi vënë Carminën, Arthysin. Këto mbeten balete e repertori, le të themi. Sigurisht që kemi baletet kontemporane të portugezit, Cardozo, të Angelin Prelose që kanë ardhur dy herë. Kemi këtë izraelitin që do jetë premiera e fundit. Kështu që gjithmonë jemi në larmishmëri dhe në edhe në pritje, se çfarë do të ndodhë. Në pritje çfarë do të ndodhë, sepse vijnë gjithmonë gjëra të reja, por që repertori mbetet dhe me këtë repertor që ne kemi krijuar është shumë e rëndësishëm sepse me këtë ne do të i kalojmë kufit tanë. Dhe vazhdoni të funksiononi me dy trupa baleti që do të thotë shfaqje që jepen në disa ditë dhe që luajnë nga aktorët të ndryshëm? Po, jemi me këto zastavat, themi ne,
që sigurisht jepet mundësia të gjithëve sepse ka dhe balete që performojnë vetëm nga 5 balerinë për shembull apo nga 7, kështu që ne jemi dy fish, jemi 10 apo jemi 14 apo jemi 20 sepse baleti bëhet në ditë ndryshme dhe performon çdo artist. Natyrisht edhe me zëvendësues, por fakti është Lidhia që ka vend gjithmonë për më mirë në aspektin e trajtimit, nisur nga homologët tuaj në teatrat e ndryshëm nëpër Europë. Vend për më mirë ka gjithmonë, madje unë kërkoj më shumë tek vetja që të përmirësojmë dita ditës. Jo, lëre vetë, ajo pjesa vetes është ambicie profesionale, po aspektin e trajtimit ka arsyesh, domethënë. Jo, kur vin tek ne, mendojnë që ne do jemi balerin shumë strikt dhe nuk do të alternojmë dot me gjëra të tjera. Kurse vin pastaj punojnë një javë, javën e parë që punohet shumë intensivisht dhe mbeten të habitur sepse thonë ne mendonim që ju jeni një vend i vogël dhe nuk e dim, vini me shumë frikë pse jo në të përcjellim rrymën tonë, sepse ata janë shumë profesionistë në atë që bëjnë dhe e kanë me frikë që t'ia përshtasin një trupe tjetër materialin e tyre. Ndërsa tek ne mbeten me gojë hapur, fatmirësisht, sepse ju jeni shumë, jemi si ai brumi që gdhëndemi kollaj, jemi elastik, kështu që mbeten të habitur dhe kjo është një gjë pozitive. Dhe kjo ka qenë edhe një sfidë për ju, besoj, për të ndryshuar atë skepticizmin, le të themi, të artistëve që vijnë nga bota, sepse ndihesh pak keq kur sheh që janë mosbesues apo edhe janë të sistemit. Janë mosbesues në fakt sepse ne kemi dhe atë që ai që vjen nga jashtë sigurisht është më i mirë, po pse jo dhe ne që jemi këtu? Jemi shumë të mirë. Pak, kështu që hidhet poshtë kjo. Megjithatë, edhe komoditeti në teatrin kombëtar është një histori, pak në aspektin shumë tek tuk aktorë të ndryshëm të teatrit kombëtar, por tek pjesa e teatrit të operas kanë hedhur dhe idene që nuk është pjesë juaj, apo idene një salle më të mirë, idene kushteve më të ndryshme, pak në sepse jo do të ndikojë në performimin tuaj. Sigurisht, si që tash do të ndikojë në atë pamin e parë që mund bëhen ato lozhat edhe më të bukra, apo të ketë njerëz më shumë, të ketë vënde më tepër për publikun, por kjo mbase do vi me kohën edhe me mundësit e respektive. Ju mendoni gjithsesi, Lidhia, që sido që të ndodhë, çfarëdo që të ndodhë, ju e keni një publik besnik që vjen e shikon? Po, po, sigurisht. Kjo lidhet me nostalgjinë, apo keni shtuar dhe ju rrugës diçka? Mendoj që publiku që ka ndjekur gjithmonë operën është aty, në çdo vepër. Apo dhe profesionistët e çdo fushë janë gjithmonë aty. Ne fatmirësisht kemi rritur, kemi avancuar në brezin e ri, që është një gjë shumë e rëndësishme, apo dhe është bërë dhe më trend teatri, sepse shoh shumë foto në rrjetet sociale që po shkojmë atje. Është rritur promovimi. Është rritur promovimi dhe kjo vlen për një fakt të mirë sepse reklama është diçka e mirë, kështu që ne kemi rritur numrin e shfaqeve dhe numrin e ja ka vlerë pra gjitha e lodhe dhe gjitha ajo sakrificë. Sepse ajo është një kënaqësi. Në fund kur ti dëgjon brorimat apo ato Eduard Trokitjet, ne për atë kërcejmë, unë pak në personalisht atë kam kënaqësinë më të madhe që shoh ngre kokën lart edhe shoh njerëzit e publikun që janë në këmbë Eduard Trokasi. Po, për hir të pjesës performancës edhe regjimin e keni detyruar të pak në përpara shfaqjeve, detyruar të privoheni nga jo pak gjëra. Sigurisht, tashmë është bërë 9 muaj apo më shumë 10 muaj që regjimin duhet ta kesh konstant, sepse dhe vetveti ju nga provat e shumta që ti ke, nuk ke mundësi dhe nuk bëhet as që të hash më tepër apo që nuk abuzon dot. Jo, jo, me ditë qef për vetë dhe mund ta bëj. Sigurisht, sigurisht. Ne kemi ato ditët e pushimit, por që edhe nëse ti konsumon diçka më tepër, ha diçka më shumë, ajo ikën me punën. Përmundohesh të nesërmen. Nuk është problem. Jemi mësuar që të vegjë, jemi mësuar që 5 vjet. Ta jep një lloj satisfaksioni kjo. Thjesht emërtesa prima balerina? Ta jep, sepse mendoj që duke ardhur tek ajo pika le themi e fundit, ke kaluar disa gjëra dhe unë i kam arë gjërat gradualisht. Edhe shumë armike kam përshtypjen. Po sigurisht, si në çdo... Në thonjza, në thonjza. Ato e kanë urrejtje në heshtje. Nuk më intereson fare, unë shoh atë punën time, shoh që... Natyrisht kjo për të të ngacmuar, për të ngacmuar. Ama ke dhe shumë i kesha, po në fushën të ndë. Kam i kesha të vërteta dhe këtë do thoja që baletin nga ka bërë që ne të rritemi dhe më tepër dhe nga mosha që kemi, sepse kemi bërë eksperienca jashtë, imi rritë, kemi ndenjur një muaj, dy muaj jashtë shpiz, dhe kemi ndenjur po më ato shoqe, dhe kështu që shoqe dhe mi kishat më të mire e kam ato që kam që nga palati ishë palati pionjerve, që 5 vjeqe deri më tani, që kemi kaluar 20 vite, kështu që kam dhe mi kesha shumë dhe mishë... Të regojnë që nuk ka dësha kejsti, por për kundrazi ndë njerë është një forës apo jo për rukëtimit. Njëri tjetërit, sigurisht, sepse se cili ka rukëtimin e vetë, se cili është i mirë në atë që bënë. Në atë që bënë. Lidhia, është në një objektiv të ndinë qofte dhe periferik që
nëse do t'jepet mundësia një moment të ata shoqëshe pranë një teatri të huaj? Apo është tërësisht e vështirë? Jo, nuk është e vështirë. Tashmë me statusin që kam dhe me CV-n që kam, nuk është të jetë të vështirë. Por më pëlqen shumë këtu ku jam, sepse rreth parë kam dhe familjen afër. Dhe kam shumë e lumtur sepse përveç se ç'bëjmë këtu në Shqipëri në Tiranë, ne tani shkojmë se jo mund shkojmë edhe në Kinë, kështu që kemi variante të ndryshme që neve atë që bëjmë nuk e mbajmë vetëm këtu për vete, për publikun ton, por e shfaqim kudo. Ishim në Gjermani, siç thash në Malë të Zi, kemi qenë, do të ikim sërish, kështu që horizontet janë të hapura dhe nuk është më nevojshme të jesh atashuar se s'bën në një teatr specifik. Nuk të tundon shumë kjo. Mua personalisht nuk më tundon shumë. Jo, qartë në aspektin më shumë, në aspektin material dhe financiar, do më thënë, se sa edhe në aspektin profesional, duke ditur që mund të ketë diferenca të mëdha trajtimesh. Ka diferenca, po kur e mendon, thell, po aty shko, nuk edhe nuk është se materializmi është pjesë shumë e imja. Sa erdhë ti duhet të vi ledjas këtu, pra familjes. Sepse mendoj që dhe njerës të tjerë që shkojnë andej, prap kokën këtu e kanë, tek ne, kështu që... O duhet shkojnë shumë i vogël, që të rritesh andej, ose unë pak të njëmë. Nuk është ambicet e tua. Ekziston një garë ledja me operën, apo opera ka më shumë audiencë? Jo, jo, ne brënda nesh nuk kemi garë... Jo, garë në kuptimin, garë në bende njerëse. Le të them, në vinde pak i natë, se operat kështë më shumë njërës se baleti, ndoshta sepse është, dhe ndoshta me thjerë, sepse ka dhe fjalët, që kuptojë, ndërsa baleti ka vetëm fjalët e trupit, lëvizjes të trupit dhe mimika. Por, jemi të lumëtër, sepse jemi barës, tani. Nuk kam më, kështu në atë të ndjesh. Rini aty. Tani jemi të gjithë në publik. Dhe nërko aktualisht, cila është shfaqja që pojëtni? Shfaqja e fundit, në fakt, është sot dhe nesër, Carmina Burana, është një vepër shumë e madhe, cila është me një muzik të paparë, ajo përdoret dhe në logot e sportit, madhi është ajo muzika e fort triumfale. E veçantar, sepse jemi 200 veta në skenë, dhe orkestra nuk është më poshtë në gropën e saj, por janë lartë bashkë me ne. Kemi të gjithë korin mbrapa, kemi dhe vajzat dhe koristët të liceut artistik, dhe trupa e baletit tonë, që është e gjitha në skenë. Dhe kjo është një vepër shumë madhe, që presim dhe ftojmë njerëzit, vinë sot dhe nesër, ta shionë, ndoshta të herë të fundit, sepse i kemi dhënë dhe më përpare, në fakt në tëtor dhe në djetor, dhe ndoshta mund tjetë hera fundit për të park të vepër. Për të park të vepër. Dhe më falë dhe diçka që shfaqet janë bërë në orën 8, në orën 20, jo në orën 7, në orën 19, si që kanë qënë. Edhe kjo prefektorës. Sepse ka zjatër dita, edhe kështu që. Mirë, edhe mua më vjen mirë që ju e dashuroni që shmëndurisht profesion, po njerës edhe profesion ju dashuroni juve po ka shmëndurisht. Faleminderit, ishi me Ledja Surdën, prima balerina Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit, një baletit cili e ka afruar publikun dhe Mosaroni, sot dhe nesër Carmina Burana në të vetëmën salë të Teatrit Kombëtar, në salën tradicionale dhe ku mund të shihni performancën. Unë kam pak vështirë të shkoj, nuk kam shkuar një herë, me gjitha të nuk djetë mund të ketë gjithmonë një herë të parë. Të këthejtë mëndja kam pështë. Në base. Me gjitha të publiku besnik, por jo vetëm, do të shkoj dhe kjo është sigur, sepse edhe baleti e ka, letë themi... Një fundjavë ndryshe. Ka fundjavë ndryshe dhe audiencën e ti të pashmangshme, si do që tjetë do të shkojnë Ledjen dhe kolege dhe saj. Kemi përfunduar këtu për sot. Bashkë mirupafshim.